Po, do tjetë protesta si ajo që pam paka shumë ditën, ditën e hënë. Zoti Berisha dje gjatë mbledhjes ose pjesës publike të mbledhjes së kryesisë ka deklaruar se tashmë në revolucioni po përshkallëzohet, por duke qëndruar në një farë mënyre larg thirrjeve për dhunë, duke deklaruar se forca kryesore e revolucionit është qëndresa dhe jo përdorimi i dhunës, duke përjashtuar në një farë mënyre në formë të prerë përdorimin e akteve të dhunës gjatë protestave, edhe pse neve kemi parë që gjatë dy protestave të muajit shkurt ka pasur disa momente incidente të vogla që mund të dhe të precipitonin në dhunë, por çdo gjë është ndalur aty dhe nuk është shkuar më tej në përplasje fizike të forta mes protestuesve dhe forcave të policisë së shtetit. Si çështja me Gonigol që është përdorur fort si një kauz nga ana e opozitës, po e dëmton apo po e forcon, nisur edhe duke parë çfarë ndodhi në protestat e fundit? Të lutem, përpara se të japim përgjigje, do të bëj një unë vetë, domethënë kam dëshirë që të bëj një si thua saktësim. Kur themi opozita, opozita tashmë nuk mund të thuash vetëm Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha. Sali Berisha është një pjesë e opozitës, opozita në përgjithësi është shumë, qoftë politike, po qoftë edhe sociale, është shumë se Sali Berisha, jo thjesht në numër, apo thjesht, por edhe në ide, në moral, edhe gjithashtu edhe në historikun e saj. E ka të ndryshëm shumë nga historiku Sali Berishës. Në qoftë se po flasim për pjesën që zotron Sali Berisha dhe PD-a e drejtuar prej tij, te opozita, unë mendoj që çështja me Gonigal po e dëmton shumë. Përse po e dëmton shumë? Sepse që kur ka dalë për të parë ky skandal në mediat amerikane dhe pastaj u transmetua në mediat shqiptare, më shumë dita ditës, më shumë dinamikat kanë treguar që lidhet të eksponentëve të foltores të Partisë Berishës edhe Partisë Lirisë të kenë lidhje me këtë skandal, me personat që ishin sekserët e kryeministrit Rama në Amerikë për agentin me Gonigal, se sa të ketë dikë tjetër nga skakera politike, përveç se pa tjetër zotit Rama. E thënë e tillë, edhe kjo, edhe protesta në vetvete që organizoj të shtunën dhe ju këthyë në bumerang, ajo e ka dëmtuar më shumë. Pse u këthyë në bumerang? Po sepse pritëmërit ishin shumë të larta, aq më tepër kur ti e përcakton, jo protestën nuk e përcakton si është një manifestim, pa kënaqësi, po e përcakton si revolucion. Sa më lart të jetë aspektativa, pritëmëria që ti krijon te njerëzit, ajo nëse nuk realizohet, aq më e madhe është dhe feedbacku negativ që ti merr mbrapa. Në këtë kontekst, ai zoti Berisha është dëmtuar shumë sepse kur dhe për një kauzë kaq të vërtetë, kaq skandaloze siç ishte kjo me Gonigal, nuk arriti të prodhonte një protest jo për të rrëzuar zotin Rama, që jo, po as signifikative që të jepte një mesazh fuqie, një mesazh, po dha një mesazh dobësie. Nuk ka as numrat e dikushme të zotit Basha, të PD-s drejtuar nga zoti Basha. Dhe unë do i themi më vonë përse nuk i ka këto numra. Atëherë ai tregoi çorientim tashmë, sepse Berisha ka qenë shumë i qartë në lëvizjet e tij politike më përpara, po si duket edhe me konsumin politik, edhe me skandalet, edhe mbas edhe me moshën, tregoi një çorientim dhe një shenjë dobësie. Prandaj në këtë ta shohim nga ky perspektivë, çështja me Gonigal e ka nxjerrë më të dobët opozitën se sa përpara se të niste, opozitën e drejtuar nga zoti Berisha e përcaktoi. Pastaj për opozitën përgjithësi kanë tjetër shpjegim. Po, por në protestën e fundit u deklarua se deputetët e tjerë që nuk e mbështesin zotin Berisha do ishin aty. Jo, dakord. Shumë deputet ishin, disa deputet tjerë nuk ishin. Për shembull zonja Tabaku, zonja Dorata Çupi, besoj dhe zoti Bardhi ishin. Po është diçka se të gjithë edhe unë dhe të gjithë ne jemi kundër skandaleve të zotit Rama, jemi pro kauzës për të protestuar kundër zotit Rama. Po absolutisht kjo është një gjë dhe një gjë tjetër totalisht është të shkosh në protest për t'i dhënë përkraje aksionit politik të zotit Berisha. Mbase diferenca mes parës e të dytës që ka qenë pikërisht kjo, deputetët kanë shkuar për protestuar kundër zotit Rama, krah demokratëve.
E bashkoj apo jo protesta opozitën? Çfarë po ndodh? U fol shumë për një letër që zoti Bardhi ka çuar zotit Berisha për kandidat të përbashkët. U duk një shenjë e mirë për afrimit të palëve pas atyre deklaratave që do të ishin të gjithë në protestë. Çfarë po ndodh sot? Është shumë e vështirë të thuat që protesta e ditës së shtunë bashkoi Partinë Demokratike dhe në farë mënyre arriti të shuante përplasje dhe krisjen e fortë që tashmë është përgati një vit e gjysmë në Partinë Demokratike. Fakti është që disa prej deputetëve që nuk mbështesin zotin Berisha ose nuk janë pjesë e grupimit të tij ishin në protest. Fakt tjetër gjithashtu është që ka pasur disa thirrje apo dhe deputet jo pjesë të grupit të zoti Berisha të cilët tashmë haptazi kanë dalë në mbështetje të kandidatëve të dalë nga primaret, por nga ana tjetër ka fakt është gjithashtu që zoti Ali Beaj dhe pjesa tjetër e grupimit Partisë Demokratike ka vijuar me prezantimin e kandidatëve në disa bashki të tjera dhe në Mosgaboj tashmë numri total i kandidatëve për bashki që kanë nxjerr zoti Ali Beaj ka shkuar në 15, çka tregon edhe një herë që sërish ka sinjale apo shkëndija dhe thirrje ose mund ta konsideroj edhe dëshirë të shprehur nga të dyja palët për të shuar ndarjen dhe për të bashkuar, por hapa konkret dhe faktet konkrete nuk e provojnë gjë të tillë dhe mungon në një farë mënyre ajo nisma finale nga të dyja palët për të shkrirë ndarjen dhe të paktën për zgjedhjet lokale të 14 majit të dilet me një kandidat të përbashkët. E kuptoj.